Egli dhe Gjesti janë çifti që u formua brenda shtëpisë së famshme në edicionin e katërt. Pas përfundimit të spektaklit, gjithçka ka ndryshuar dhe me sa duket ata i kanë dhënë fund lidhjes së tyre. I ftuar në një emision ka qenë menaxheri i njohur i VIP-ave shqiptare Anaid Kaloti nëpërmjet një lidhje telefonike. Ai zbuloi më shumë detaje në lidhje me personazhet e këtij edicioni që pas daljes së tyre nga shtëpia dhe se si po e menaxhojnë famën dhe çfarë i pret më tej. Ai gjithashtu analizoi pak edhe lojën e këtij edicioni duke dhënë mendimin e tij se çfarë mund të bënte ndryshe. Për fansat janë bashkë, por për njëri tjetrin nuk e di sepse unë nuk fle as me Gjestin as me Eglin. Pasi u kthye në shtëpi, opinionistët dhe familja dhe të gjithë ishin që bëhu ajo goca e fortë që lufton për veten, por siç ne e dimë jeta na ka kthyer herë pas here në ato situatat kur njeriu dëgjon më shumë zemrën se sa arsyen, deklaroi ai për marrëdhënien e Eglit dhe Gjestit. Ndër të tjera, ai shtoi, Ju urojmë suksese shumë të dyve, kam përshtypjen që do t'i takohen rrugët. Nëse jo në reklama, apo në jetë personale, patjetër që në muzikë ose në diçka tjetër do të jenë afër njëri-tjetrit. Nuk e di se si kanë marrëdhëniet, por ata kanë ditur që t'i mbajnë fshehur shumë mirë që kur kanë dalë nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Kur erdhën në spektakël, ata thanë që janë takuar dhe realisht kishin qëndruar një natë bashkë, por që larg publikut, larg syve të të gjithëve, po mundohen ta mbajnë këtë gjënë kështu dhe mirë bëjnë, deklaroi ai duke lënë të hapur mundësinë se ata janë akoma bashkë, por në privatësi të plotë.